Mirëmëngjesit të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në RTK. Gjykata speciale sot shpall akt gjykimin e parë që prej kur është themeluar 6 vjet më parë. Vendimi do të merret për dy krerët e organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Hysni Gucati dhe Nasim Radinaj, të cilët po qëndrojnë në paraburgim prej shtatorit të vitit 2020. Seanca është paraparë të filloj nga ora 10, ku RTK do të transmetoj drejt për drejt atë. Ndërka gjdje, ushtruesi detyres së kryetarit të OVL UÇK-s Faton Klinaku, tha se për shpalljen e vendimit për ish drejtuesit e kësaj organizate, gjykata duhet të mos bjerë pre e skandaleve të prokurorisë, e cila sipas tij krejt procesin e ka ndërtuar bazuar në dëshmit e njerëzve të cilët i ka shantazhuar. Ne presim që të mos bije prej gjykata apo gjykatës të mos bijen prej një prokurorie të skandaleve, sepse skandalet atyre ju kanë rrjedhë nga zyrat e tyre, po ashtu është një prokurori e cila me thonë drejtën merret me statusën në Facebook të se s'ka ka ndoshur që të thonë njerëzit dhe nuk merret as me dëshmi e fakte. Edhe ato dokumentacione, ato dëshmi që i ka i kohë gjithmonë prej Serbisë dhe Serbëve, por edhe dëshmitarët përpunuar, edhe dëshmitarët që i ka shantazhuar, por edhe i ka marrë dëshmitë e tyre qoftë gjatë luftës, qoftë pas luftës, por qoftë edhe në për qytetet ndryshme të Serbisë, në Beograd, Nishë dhe edhe në qytetet e tjera. Presidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic do të arrijë sot për vizitë zyrtare 2 ditore në Kosovë. Ai do të pritet me ceremoni shtetërore nga presidenti Javosa Osmani në orën 10, ndërsa pas takimit do të ketë konferencë për medje. I pari i shtetit të Malit të Zi do të takohet edhe me kryetarin e kuvendit Glauko Njufca dhe me kryetarin e Prishtinës Përparim Rama, i cili me këtë rast do t'i ndajë çelësin e qytetit. E presidenti Javosa Osmani ka pritur dje në takim me të ndara ambasadorët dhe të ngarkuarit me punë të shteteve të Kuintit. Në këto takime u diskutua për zhvillimet e fundit në vend, rajon dhe në kontinentin evropian, me theks të veçantë për koordinimin në politikën e jashtme, njofton presidenca e Kosovës. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti po vazhdon vizitën në SBA, ku është takuar me senatorin Gary Peters dhe me kongresistin Andy Levin. Atyre u ka shprehur mirënjohje për përkrahjen që Kongresi dhe Senati Amerikan vazhdojnë të japin për Kosovën. Në këto takime, Kurti ka diskutuar edhe për kërcënimin që Alianca Ushtarake Serbi-Rusi paraqet për paqen dhe sigurinë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, ndërsa ka theksuar rreshtimin e Kosovës krahas vendeve perëndimore për vendosjen e sanksioneve kundër Rusisë. E zëvendës kryeministri Besnik Bislimi dje ka takuar zëvendës ministrin e punëve të jashtme të Republikës Çeke Martin Dvorak, me të cilin ka diskutuar për progresin e Kosovës dhe prioritetin ndaj agendës evropiane. Në rrjetin social Facebook, Bislimi ka shkruar se liberalizimi vizave dhe aplikimi për antarësim në Këshillin e Evropës kërkojnë mbështetje të gjerë për të parafruar suksesshëm si procese në koordinim dhe me angazhim të plotë të qeverisë. Ai po ashtu ka kërkuar mbështetjen e Çekisë si kryesuese e ardhshme e presidencës së BE-s ndaj aspiratave të Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian. Parambylljes ju njoftojmë se në emisionin aktual do të ketë lidhje të drejtë për drejtë nga Haga, ku do të transmetohet akt gjykimi për rastin e Gucatit dhe Aradinajt, si dhe do të përcillet vizita e presidentit të Malit të Zi Milo Djukanovic. Ju vazhdoni të qëndroni me RTK-n.